Presidenti Donald Trump tha se ushtria amerikane goditi 3 objekte bërthamore iraniane, teksa Shtetet e Bashkuara u përfshin në konfliktin mes Izraelit dhe Iranit, duke rritur frikën për një luftë më të gjerë në lindjen e mesme. Trump njoftoi për suksesin spektakolar ushtarak në 21 qershor, duke thënë se bombarduesit amerikan goditën objektet bërthamore në Frodo, Natanz dhe Esfahan, gjatë një përpjekje të përbashkët me Izraelin për të shkatruar programin bërthamor të Iranit, pasi diplomacia dështoi ta kthente Teheranin në tavolinën e negociatave. Të gjithë kanë dëgjuar këto emra për vite të tëra, teksa ata ndërtuan këtë ndërmarrje jashtëzakonisht shkatruese, tha Trump gjatë një fjalimi drejtuar kombit nga shtëpia e Bardh. Qëllimi ynë ishte shkatërimi i kapacitetit të Iranit për pasurimin e uraniumit dhe ndalimin e kërcënimit bërthamor që paraqeste sponsori numër 1 shtetëror i terrorizmit në botë. Trump, i cili vetëm 2 ditë më parë tha se do të vendoste brenda 2 javësh nëse do t'i bashkojë Izraelit në përpjekjet e tij për të shkatruar objektet bërthamore iraniane, pretendoi se sulmet shkatruan plotësisht objektet kyçe të Iranit për pasurimin e uraniumit. Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu e uroi Trumpin për sulmet e guximshme të SBA-s, duke i quajtur sulmin një moment historik që mund ta çojë lindjen e mesme drejt paqes. Ndërkohë, ministri i jashtëm i Iranit Abbas Araghchi i quajti sulmet të turpshme dhe paralajmëroi se ato do të kenë pasoja të përhershme në një postim ne. Çdo shtet antar i Kombeve të Bashkuara duhet të alarmohet nga ky veprim jashtëzakonisht i rrezikshëm, i palishëm dhe kriminal, tha ai, duke shtuar se Irani i rezervon vetes të gjitha opsionet për të mbrojtur sovranitetin, interesat dhe popullin e tij. Vendimi për të goditur Iranin mund të jetë politikisht i rrezikshëm për Trumpin, i cili fitoi zgjedhjet presidenciale vitin e kaluar me premtimin që ta mbajë SBA-n jashtë konflikteve të huaja. Disa antar të koalicionit të tij, ta bëjmë Amerikën madhështore sërish, e kanë këshilluar Trumpin që të mos përfshihet drejt për drejt ushtrinë amerikane në sulmen ndaj Iranit.